Ditët e ngrohta e me diell do t'i lëm pas për një javë. Sipas shërbimit meteorologjik ushtarak, do të rikthehen rreshtjet e shiut dhe shpejtësia e erës do të rritet. Meteorologu Hakil Osmani nga Meteoalp tregon për Vision Plus se kushtet atmosferike do të jenë të paqëndrueshme. Orët në vijim në fakt sjellin shtim të vranësirave në vendin ton duke bërë që të kemi rreshtje të pakta shiu këto në zonat si fillim në zonat veriore dhe më pas pjesërisht zonat qendrore. Rreshtjet e shiut në fakt pritet që gjatë ditës së nesërme të përfshijnë gjithë vendin ton duke bërë që më të dukshme të jenë në zonat veriore ku do të jenë me intensitet edhe mesatar, ndërsa në zonat qendrore dhe jugore do të jenë sasira më të pakta. Ditën e nesërme dhe në vijim të kemi një erë me shpejtësi edhe mbi 70 km/h duke bërë që të sjellë një det të trazuar. Krahas rreshtjeve të shiut në zonat malore, temperaturat do të zbresin sërish në minus grad duke bërë që të rishfaqen flokët e dëborës. Rreshtjet e shiut do të vijojnë të jenë prezente edhe gjatë fundjavës duke bërë që më të dukshme të mbeten këto në zonat veriore, të paktën do të jenë rreshtjet e shiut në zonat qendrore dhe jugore. Për sa i përket kushteve atmosferike do të vijojnë të jenë të paqëndrueshme edhe në fillim javën që vjen. Për sa i përket ditëve në vijim do të kemi një rënje të lehtë dhe graduale të tyre duke bërë që në fundjavë vlerat minimale të zbresin edhe në vlera negative në zonat malore duke bërë që ato të zbresin në minus 1 grad Celsius në orët e para të mëngjesit, ndërsa maksimumet në ulëtësirën perëndimore pritet të shkojnë edhe në 15 grad Celsius. Këto vlera negative në zonat malore do të bëjnë që të kemi dhe sërish rishfaqje të flokëve të dëborës në zonat malore. Rreshtjet e pakta të shiut në zonat qendrore dhe jugore dhe ato të dëborës në zonat veriore pritet të përfshijnë vendin deri në fillimin e javës tjetër.